Në vend ka nisur vaksinimi masiv, për cilin ka disa paqartësi, pasi të pak të ndje, kemi parë qytetarë që nuk janë të orientuar sakt për kategorinë dhe radhën e vaksinimit, por krasë kësaj ka një rënje të fort, po e konsiderojmë të shifrave ditore të infektimeve të reja, si që në raportohet zyrtarisht. Për të folur për situatën, ne kemi në komunikim të drejtë për drejtë zëvendës ministre në shëndetësis, zonjën Eugena Tomini. Doktoresh Tomini, mirëmbrëma. Në mbrëma, faleminderit për ftesën. Ka një relaksim në tërësi të masave mbrojtëse, pra nga të gjitha anët, po përfshim këtu qytetarët, institucionet, nisur kjo edhe nga ulja e infektimeve, pra ka një qetësim psikologjik, po e cilësojmë kështu? Në kuadrin e qetësisë psikologjike, absolutisht që po. Vërehet një lloj qetësie, sepse ndërkohë procesi i vaksinimit po përvijon, ndërkohë që nga krau tjetër kemi një ulje të rasteve pozitive, qoftë rasteve të cilat kërkojnë trajtim spitalor, për dhe rasteve përkundrejt testimeve ditore dhe përjedhoi duket një lloj qetësie psikologjike dhe vetë ne ndiem një lloj qetësie psikologjike përkundrejt pandemisë. Por gjithsesi, jemi akoma në ditë të shkëputura përkundrejt kurvës epidemike, përkundrejt pozitivitetit, kundrejt testimeve të kryera në 24 orë që edhe fundjava përkon me një ullje të tyre, por ndërkohë duhet theksojmë që alerti duhet jetë nga të gjitha palët, do me thënë edhe nga populata, ndërgjegjësimi duhet përvijoj nga strukturat shëndetësore që janë të gjitha në alert, dhe për kundrejt vaksinimit që është me një intensitet që vlen për të vlerësuar dhe me një përkraje masive nga populata. Për të hyrë tek tema e vaksinimit, që besoj ka më shumë rëndësi në këtë fazë ku ndodhemi apo jo, do ta përmbyllim të gjithë procesin e vaksinimit masiv, pra siç ka nisur tashmë prej të dielës me vaksinën kineze, doktore Shtomini, apo jo? Këtë po kuptojmë. Fakti është që peshën më të madhe e ka koronavaksi në qarkullim. Për vetë faktin e një sasie të jashtëzakonshme mbështetje përkundrejt fashës, që është 70+ dhe 80+, po ndërkohë duhet theksojmë që ka një vaksinim të kombinuar, sepse ndërkohë pedagogët e universiteteve dhe ndërkohë mësuesit e shkollave jo publike janë duke përvijuar me AstraZeneca. Ndërkohë sigurisht që personeli shëndetësor që po merr dozën e dytë të klinikave jo publike dhe publike sigurisht që janë duke përvijuar me dozën e dytë të Pfizerit. Ndërkohë Sputnik për moshën 80+ tek Arena pra ka një vaksinim të gërshetuar dhe duhet theksohet që në vijim, në javët në 2, të 3, të 4 të prillit, sigurisht që përvijohet me sasi si pas kalendarëve përcaktues nga Pfizeri, instrumenti COVAX për AstraZeneca dhe CoronaVax një kosisht. Pra, qarkullojnë në aplikim të tre vaksinat të kombinuara si pas grupeve të riskut dhe si pas fashave të tyre. Pak momente më parë, për para se të hynim komunikim bashk, një shifër e shpërndar nga Ministrja Manastir Liu, fletë për 100.000 plus vaksinimet kryera deri në këtë moment, po ndërko, të pak të ndje, zonja Tomini, pam pa qartësi të kjo pak qytetarë, pra, cili qytetarë i cilës mosh do bëj kë vaksin, duke cikur ka pa qartësi gëgjatë forta në këtë moment? Po, ja ti zbehim pa qartësitë. Edhe për populatën, ndërkohë që jemi në vëzhgimin e televizionit tuaj. Dhe ndërkohë, duhet theksojmë që mjekët e familjes është porta e parë ku ne trokasim. Unë jam populate grup moshës 70+, dhe ndërkohë duhet të kem një komunikim me mjekun tim të familjes. Në rast të parë, nëse e kam këtë komunikim, nëse nuk e kam, sigurisht tek numri i gjelbër 0800 20 20, dhe kërkoj mjekun tim të familjes, ndërkohë që jap të dhënat e mia për kundrejt banimit edhe qëndrimin në cilën zonë të Tiranës apo të një rrethi tjetër jam. Dhe komunikimi i hyn ndërkohë që të cakton orën dhe datën dhe vendin ku do të aplikosh vaksinën. Që në një detaj këtu ju lutem, pra në momentin që mjeku i familjes cakton orën, datën, vendin, pra qendrën e vaksinimit, kur themi 70+, pra si grup mosh është një fash gojajgjer, pra fillon nga mosha 79, 78 në zbritje, këtu brënda ndërkohë ka edhe një rend alfabetik, pra si po vendoset, si po ndahet? Atëre, të gjithë individët, si pas nën fashave të fashës 70+, që do të thotë, 70, 74, 75, 79, janë në pikat e përqëndruara të vaksinimit.
pra që janë tek Sheshi Skënderbej, tek Pallati i Sportit në Qarqe apo në rrethet të tjera, pikat masive ku secili rreth ka pasur përkundrejt vaksinimit më hershëm të grupeve të tjera të riskut. E qartë. Ndërkohë, për fashën 80 plus do të vaksinohet në qendrat shëndetësore. Aktualisht në të gjithë vendin është shpërndar CoronaVax. Ndërkohë tek stadiumi apo tek arena po përvijohet me grupet e tjera të cilët po vazhdojnë dozën e dytë të vaksinave pararendset që kanë marrë sipas periudhave apo kalendarit që secila vaksin ka. Nëse nuk kemi pasur asnjëherë kontakt me mjekun e familjes përveç 0800 40 40, është edhe i Albania ku aplikohet dhe nëpërmjet mjekut familjes mbas një gjenerimi automatik të dhënave ku individi i fashës që është tashmë në aplikim aplikon, do të marrë një mesazh mbi datën, vendin dhe orën kur do të bëjë aplikimin e vaksinës. E qartë. Ne ndërkohë siguruam një ngarkesë të konsiderueshme dhe ndihmëse për ne si shtetë, si shoqëri, pra kjo e vaksinës kineze, ka pritshmëri për të, për disa ka frikë, kjo besoj është e kuptueshme, po si do të masim ne efikasitetin e vaksinës, zonja Tomini, pra vaksinës kineze? Do të nxjerrim ne vetë disa të dhëna ose rezultate? Sigurisht ne kemi strukturat tona, siç është Instituti i Shëndetit Publik, ku mund të bëj studime serologjike dhe ndërkohë është në proces për studimet serologjike përkundrejt edhe në individëve të popullatës që e kanë kaluar në mënyrë klinike COVID-19, po sigurisht janë kapacitetet për vlerësuar dhe më tej efektivitetin apo imunogenicitetin e vaksinës apo të disa llojeve vaksinash që po qarkullojnë në vend. Sigurisht që duhet kohë për vetë faktin që niveli antikorpeve fillon të shfaqet mbas dozës së parë dhe ditës së 14 dhe të 21 dhe mëtej përsëri kërkohet një dy javor tjetër mbas aplikimit të dozës së dytë përkundrejt kalendarëve përkatës dhe të shikohet niveli i efektivitetit apo i niveli i mbrojtjes më sakt të individëve përkundrejt vaksinave që kanë aplikuar. Prandaj kërkohet kohë. Kërkohet kohë të bëhet studimi, kërkohet kohë të vlerësohet niveli antikorpeve. Sot kemi dëgjuar dy burime informacioni, siç është zonja Silva Binu, po ndërkohë edhe kryeministri është shprehur për fushatën e vaksinimit. Nga zoti Rama kemi dëgjuar që ne i kemi kushtet, kapacitetet për të shkuar edhe në 30.000 injeksione në ditë, po ndërkohë zonja Binu na solli ato informacionet për hir të vërtetës që kemi dëshirë të dëgjojmë. Pra, diku nga fundi qershorit, tha zonja Bino, nëse respektojnë kontratat me kompani tregtare, mund të shkojmë drejt normalitetit. Pra, do të jemi në këtë periudhë nga mesi i verës afër atij imunitetit të tufës të famshëm? Sigurisht që objektivi ynë ka qenë i 14 muajve për imunizimin total të popullatës, prej 2.2 milion banorëve. Dhe ndërkohë, sigurisht që kur kemë mbështetje dhe kur ke tentativa edhe frytëdhënëse për kundrejt sasive të konsiderueshme të vaksinës, kjo objektiv edhe për afrohet. Dhe ndërkohë, në të dy drejtimet edhe profesor Shbino edhe kryeministri janë për një qëllim ose për një drejtim të caktuar që është imunizimi më shumë se gjysëm milioni banor deri në mesin e qershorit, fund maj mesi qershorit. Të paktën me dozën e parë, apo jo? Sigurisht që jo vetëm me dozën e parë, sepse normalisht duke pasur disa vaksina. Me të dyja dozat, po thonë ajo. Me të dyja dozat, dhe ndërkohë që vetëm në kuadrin e popullatës që është vaksinuar me AstraZeneca, që ka një interval kohor që shkon 8 deri në 12 javë. Kjo t'i jep një hapësirë kohore pak më të zgjatur për të vaksinuar këtë grup mosh me të dy dozat. Por pjesa tjetër që e ka për intervalin kohor 21 ditë apo 28 ditë, sigurisht që imunizimi do të jetë më i hershëm. Do të vi një moment, zonja Tomini, kur ne do të vaksinohemi, pse jo edhe dy herë gjatë vitit me të dyja dozat, pra do të kthehet koronavirusi pak a shumë në atë gripin sezonal që kemi parë? Do të thoja një herë gjatë një sezoni, nëse do të kaloi në një vaksin. Po, por nuk e kemi të përcaktuar ende sa mund të quhet një sezon, sa zgjatë më saktë. Po sigurisht që në qofë se ne flasim për infeksione respiratore dhe ai do të përshtatet, virusi do të përshtatet edhe në kuadrin e gjitjes së terrenit tek njerëzit për të qenë një virus stinor, sigurisht që do të imunizohemi një herë, dhe ndërkohë do të kemi imunitet për një kohë të zgjatur edhe 12 muaj. Po ndërkohë akoma nuk jemi të sigurt nga ekspertëve të huaj përkundrejt
zgjatjes apo kozgjatjes efektive apo të mbrojtjes përkundrejt vaksinës edhe kozgjatjes që lë vetë imunitetin natyral mbas kalimit të sëmundjes. Deri në konsolidimin e të këtyre dy kritereve, prishë na duhet kohë për të vendosur nëse do jetë një vaksinë e kryer një herë në vit, do të jetë një vaksinë e kryer një herë 2 apo 5 vjet. E qartë. Ndërkohë kemi të dhëna për vërtetimin e vaksinimit ose pasaportën e famshme të vaksinës, sa janë shkarkuar nga Albania deri më tani? Kemi një të dhëna apo shifër? Po, sigurisht të gjithë dhe pas kësaj një shpjegim tjetër do kërkoja nga ju, po gjithsesi nëse keni një shifër që të na e përcjellni. Atëherë në kuadrin e një vlere të saktë në këtë moment nuk e kam nga Albania, por ndërkohë të gjithë individët që kanë aplikuar të dy dozat e vaksinës figurojnë në sistemin e e-Albanisë dhe mund të marrin certifikatën për kundrejt gjuhës shqipe dhe gjuhës angleze. Ndërkohë që kanë edhe skedën individuale që marrin pas aplikimit dhe të dozës së parë dhe të dytë dhe të figuruar sipas datave dhe lotin përkatës të vaksinës. Ndërkohë që për sa i përket certifikatës ndërkombëtare akoma ende nuk është vendosur për të vendosur një lloj kriteri për lëvizjet internacionale nëse je një individ i vaksinuar ose jo me COVID-19. Këtu të certifikata ndërkombëtare, sepse me sa është vënë re janë pikpyetjet më të shpeshta. Nëse do të kemi një format që ju thatë që është ende në pritje për të miratuar nga të gjitha palët, cilat do ta përdorin kryesisht për udhëtime apo arsye administrative, besoj apo jo. Ç'kuptim ka, pra do të ketë një manovër ndryshe nëse unë jam një person që sapo jam shëruar nga COVID-19, kam bërë negativizimin, pra dhe kam një farë niveli antitrupash, është me do e mos e nevojshme certifikata ndërkombëtare e vaksinës? Fakti është që janë disa kritere dhe parametra që duhet vendosen paraprakisht nga Organizata Botërore e Shëndetësisë. Organizata Botërore e Shëndetësisë ka një instrument në dorë që është rregulloria ndërkombëtare e shëndetit. Dhe të gjithë vende, duke na përfshirë dhe ne si Shqipëri, jemi të detyruar të zbatojmë rregulloren ndërkombëtare të shëndetit dhe për më tepër për disa sëmundje të konventës që jemi të detyruar që të kemi vaksinim, që të kemi një historik imunizimi, kemi kalim të asaj sëmundje. Pra, janë disa lloj kritere. Deri në momentin e vlerësimit dhe të vërtetimit të këtyre kritereve dhe të përcaktimit të tyre për të qenë në një certifikat ndërkombëtare në mbar botën, sigurisht që kërkon pak kohë, sepse dhe vaksina sigurisht ka treguar që disa vende e kanë mundësin për ta aplikuar, për ta filluar hershëm, disa vende janë shumë në avans për kundrejt imunizimit popullatës, pra ka një lloj disbalance. Deri sa të rrihet një balance e tillë edhe për kundrejt imunizimit dhe kritereve bazë që Organizata Botërore do të vendosi, sigurisht që jemi akoma ende erët për të përcaktuar dhe kriteret e një certifikate ndërkombëtare. Do të zbusim, besoj, masat kufizuese në javët në vijim, apo jo? Shifrat e infektimeve të reja na tregojnë që jemi në një situatë jo të keqe, pa çka se infektime ka, të paktën 304 ishin vetëm sot. Humbjet e jetëve i kemi relativisht larta, apo jo, siç po raportohet, por gjithsesi do të jemi të varur për të zbatuar masa dhe për të implementuar masa kufizuese tek shifrat e reja apo tek numri i vaksinave tashmë, sepse kemi edhe një shifër të re shumë do me thënë, se që është niveli vaksinimit. Duhet të theksojmë që në krye të bisedës që bëm bashkë, sigurisht që kemi disa indikatorë për kundrejt situatës epidemiologike dhe vlerësohet situata epidemiologike e rasteve të reja pozitive, incidencës dyjavore, numrit të rasteve të shtruar dhe numrit të rasteve të vdekje. Në bazë këtyre indikatorëve ecim. Sigurisht që është mbi vendosur një indikator i ri që është imunizimi, por jemi herët për të gjykuar mbi një imunizim të plot me të dyja dozat e aplikimit të vaksinës, pra me një kalendar të plot. Dhe ndërkohë ne e thamë dhe biseduam që edhe pavarësisht nëse kemi bërë vaksinën edhe të dytë, dozën e dytë sipas kalendarit, sigurisht që na duhet një kohë relativisht 2 apo 3 javore për të patur një mbrojtje të mirë të organizmit përkundrejt COVID-it. Po sigurisht që edhe masat do të përvijojnë të mbeten. Situata në lidhje me masat shtrënguese është dinamike. Nuk duhet të fokusohemi vetëm në 1, 2 apo dhe edhe 4-5 ditë që ne kemi një trend në ulje. Duket një trend në ulje, po sigurisht kemi pozitivitet që është i dukshëm dhe me vlera që duhen patur vëmendje dhe alert. Prandaj dhe hapat në drejtim të lirimit të masave duhet të jenë shumë të matura.
Edhe me edhe të vaksinuar duhet kemi kujdes, po thoni ju dhe sigurisht shumë ekspert apo koleg tuajt, të cilëve gjithashtu i kemi drejtuar edhe këtë pyetje që unë do u asjell dhe juve zonja Tomini përpara se të ndahemi bashkë. Ne kemi 4 vaksina disponueshme në vendin ton, Pfizerin, Sputnik, AstraZeneca dhe CoronaVac, pra vaksinën kineze. Janë 4 të cilat nëse do të drejtoheshin juve për të zgjedhur, cilën do të zgjidhni ju për të vaksinuar, për të vaksinuar vetë? Do isha me shumë fat, nëse do zgjidhja. Por në pandemi nuk ka zgjedhje. Është e rëndësishme që të shpëtojmë nga format e rënda dhe nga vdekja. Dhe çfarëdo lloj vaksine që do më ofrojë, do ta prisja me shumë dashamirësi dhe e para në radhë. Ky ishte një farë abstenimi sepse shumica e kolegëve tuaj që kemi pyetur kanë qenë pro vaksinës kineze, duke qenë se është një teknologji e vjetër. Gjithsesi, ju falenderoj shumë për bisedën që zhvilluam. Faleminderit dhe ju.